إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falenderoj për ti falë dhe ndim kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon askujt adhurimi me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Jemi në prag të 10-shit të parë të muajit Dhulhijje. Muaji Dhulhijje është muaji i fundit prej muajve hënor. Dhe ajo që e veçon këtë muaj, karshi muajve të tjerë, është 10-shi i parë i saj. Ky muaj është një muaj që në te kryet haxhi, është një muaj ku në te është ditë Arafatit. Pra ky 10-shi i parë i muaj Dhulhijje është 10-shi më i mirë i krejt vitit. Këto ditë janë ditët më të mira të krejt vitit. Nëse i merë gjitha ditët që janë mbi 360 ditë ose mbi 300 ditë, dhe i logarit ose i krason me këto dit, nuk ka mundësi që të barazot asë një vepër, si kurse me veprën e cila punot në këto dit. Dhe që i parë, për neve është nderë, për neve është respekt, për neve është mirësi, që Allah Zotë Gjellë nuk ja jep çdo kujt. Ne shpesher flasim për muaj në Ramazanit si mirësi e madhe, dhe pasi që shkon muaj Ramazanit, demoralizojmi, piklohemi. E Allah Zotë Gjellë për këtë arsye robit të vetë i caktoi jo vetëm se një sezon adhurimi, po shumë sezonet adhurimit, ku besimtari ka mundësi të i kthehet Allahut, ta përmirëson veten e ti, ti shton të mirat e ti, ti falet gjunat e ti, nuk është pra vetëm se Ramazani. Ka dhe shumë sezonet tjera të ibadetit që besimtari gëzot. E një prej tyre është 10-shi i parë i muajit Dhulhijje që me lenë Allahut do të filloj diku prej ditës së hënë. Dita e parë është dita e hën me lenë e Allahut të zbëqim. Qëfar ndodhë në këto ditë dhe qëfar konë në këto ditë, dhe gjo në këtë hadith pe amelit Allahut të zbëqim. Pe amelit Allahut të zbëqim thot, nuk ka ditë prej ditëve të Allahut, që njerëju e bën një vepër të mirë, dhe kjo vepër që bëhet në këto ditë është më e dashur tek Allahut se sa gjdo vepër tjetër e cila punohet në ditë tjera. Do thot, kush punon në këto ditë? Punë të mirë, do thotë qëllimi është për vepër të mirë. Nuk ka mundësi që të barazohet me gjitha veprat e mira, ose në krasim me veprat tjera që punon jashtë këtyre ditëve, këto vepra që punon këto ditë janë më dashura tek Allah Subhanehu ve Teala. E kush punon në këto ditë dhe kush angazhohet në këto ditë, le ta dinë që vepra e tij, puna e tij është më e mirë se sa puna e tij që bëhet jashtë këtyre ditëve. Po ashtu, ajo që e veçon 10-shin e parë muajit Dhulhijje është dita Arafatit. Dita Arafatit është dita e 9-të e muajit Dhulhijje. Në këtë ditë Allah Zotë Gjellë zbret me qenjen e tij. Në këtë ditë Allah Zotë Gjellë mburret para krijesave të qiellit për krijesat e tokës dhe ju thot atyre, o ju krijesat e mia, erdhën këta robërit e mi të lodhur, të raskapitur, erdhën nga gjithë anët e botës dhe shpresojnë tek unë pa e po dënimin tim. Do thot, ata nuk e kanë po dënimin Allahut, se kanë po xhenemin. Mirë pa shpresojnë rahmetin e Allahut Azza wa Jall. E këta persona do thot janë ata që Allahu Azza wa Jall i do. Edhe krenohet, këta persona janë që do të gjenden ditën e Arafatit në Arafat me lenë Allahu Azza wa Jall. Do thot ditën e Arafatit që janë në Arafat, janë haxhilirët që janë në Arafat, prandaj Allahu Azza wa Jall i veçon, i dallon musafirët e vet. Nuk kanë gjithë ata që shkojnë. Janë një numër i caktuar, është vërtet që shteti cakton kriteret, ndon viza, mirë po, e realisht, viza kryesore është e vizë që të eptuja, Allah Zotë Gjellë. Kë e do Allahu që ta shofe ditën e Arafatit që mundëson? Kujtë Allahu nuk ja mundëson, do thotë nuk ka qenë caktimi ti. E Allah Zotë Gjellë i zgjedh ata. E Allahu zbret atë ditë edhe krenot, krenot para melaqeve dhe thotë që shikoni këta, që kanë ardhë, atë ditë janë lodhë, janë pluhuros, janë raskapit nga gjithë anët e botës. Ata se kanë po gjenimin. Mirë po e shpresojnë rahmetin tim, e shpresojnë gjenetin Allot, dhe nuk ka ditë që masë shumë t'i liron në robë nga zjarëmi gjenimit të Allot të zogjel, si kurse ditë Arafatit. Po ashtu, përse për këtë vlerës Arafatit. Për Ameri Allot thot, agjerimi ditës Arafatit ishlyen gjunat e vitit të kaluar dhe ati të arshëm.
Do thot kjo është prej vlerave sepse ka dhe shumë edhe shumë. Sidoqoftë. Po ashtu, këtë ditë është dita e haxhit të madh. Dita e haxhit të madh për qëllim është dita e Kurban Bajramit. Thot pejgamberi Allahu Azza wa Jall, dita më e madhe prej ditëve tek Allahu Azza wa Jall është dita e Kurban Bajramit, pasaj dita që vije pasaj. E dita e Kurban Bajramit është më e madhe se sa dita e Fitr Bajramit. Do thot ky kurban është me të vërtet ditë e madhe. Edhe është kurbani, në fakt është ajo bajrami i madh. Te ne që njihet, bajrami i madh, bajrami i vogël, realisht bajrami i madh është dita e Kurban Bajramit, shkaku i vlerës që e ka kjo ditë. Po ashtu, 10 që i parë i muaj Dhulhijhe janë përfundimi i ditëve të muajve të haxhit. Muajt e haxhit janë muaj Dhulkade, është Shevali, faktikisht, është muaj Dhulkade, dhe 10 ditët e muajt Dhulhijhe. Prandaj thot Allahu Azza wa Jall, "El Hajju ashhurun ma'lumat." Thot haxhi i ka ditë të caktuara. Ditë të caktuara, thonë ulemat, thonë që qëllimi është as muaj Sheval, as muaj Dhulkade dhe po ashtu 10-shi i parë i muajt Dhulhijhe. Vlera, siç e përmend edhe më herët, vlera e veprave që është në këto ditë. Dëgjone mirë edhe një herë hadithin që po e ceki, po tash me disa shtojsa qera. Tha pejgamberi Allahut, "Nuk ka ditë ku vepra e mirë është më e dashur tek Allahu se sa këto ditë, në krahasim me veprat që punon një shtyrë ditëve." E i thanë sahabët, "Ja Rasulullah." I thanë sahabët, "E as xhihadi?" Që te sahabët normalisht xhihadi ka qenë diçka më e madhe, nuk ka pas ndonjë vepër më të madhe se sa lufta në rrugt të Allahut të Subhanuhu Teala. Respektimi i prindërve, bamirësia, agjërimi, leximi i Kuranit, namazi, nafile, gjitha s'kanë pas mundësi të barazohet me luftën rrugt Allahu xhel. Ata nuk i thon as respektimi i prindërve, as bamirësia, as jo. Thar as luftën rrugt Allahut, tha pejgamberi Allahut, as luftën rrugt Allahut, përveç se një burri i cili del me trupin e tij dhe me pasurinë e tij dhe më nuk kthehet me asnjërin prej tyre. Do thotë që kindron jetë dhe armiku i amer atë armën edhe atë mjetin e transportit që e ka pas me vete që ka shkuar në luftë, i humb gjitha. Veç kjo është më i miri. Kjo ta bën qartë me dije se këto veprat që punojnë këto ditë janë veprat më të mëdha dhe janë veprat më të dashura tek Allahu Azza wa Jall. Kur një vepër është e dashur tek Allahu, atëherë dije që është më e mira në krahasim me gjitha ato vepra të tjera që punojnë jashtë 10-shit të parë të muajit Dhulhijhe. E do njëri mund që thot mirë, çfarë bëj unë në 10-shin e parë? Për Ramazan e dimi, kemi fol shumë e kemi obligim agjërimin. Po këto ditë ne çfarë duhet që të bëjmë ose çfarë realisht ne të punojmë? Çështja e parë që muslimani duhet ta kupton është një realitet, siç e përmend Ibn Rajab el-Hanbali rahimullahi sili thotë, që Allahu Azza wa Jall e mbjelli dashninë për çapën te çdo njeri, te çdo musliman. Çdo musliman do për me pa çapën me sytë të tij. Allahu ja obligoi çdo muslimani haxhin një herë në jetën e tij. E ka obligim, ashtu edhe përshillave të Islamit. E tash secili ka mundësi që të shkon edhe më shumë merr, kjo është e pëlqyer, po esenca është që një herë në vit ose një herë në fakt një ta shofë qafën. E Allahu Azza wa Jall jo çdo kujt ia mundson. Ka disa shkojnë e disa nuk shkojnë. E ata që nuk kanë mundësi për me shku, ata përmallon për me pa qafën. Dhe përmallon për me qenë bashk me xhilet. E për këtë arsye Allahu e bëri këtë 10-shin e parë muajin Dhulhijhe që veprat që punon në to qen gatit një ngjashme ose të qenë pjesëmarrës një të shpërblim. Bile thot Ibn Rajab el-Hanbali, thot personi i cili qëndron në shtëpinë e tij dhe punon, vepra e tij është më mirë se sa xhihadi, që realisht xhihadi është më mirë se sa haxhi. E do thot që ai i cili qëndron nuk ka nevojë që të mërzitet, i ka ik haxhi si vjet, inshallah është viti tjetër. Nëse nuk ka mundësi vitin tjetër, vjen tjetri, normalisht po vlas për atë person i cili nuk ka mundësi për me shku, ose i ka dalë një penges e s'ka pas mundësi për me shku. Jo për disa që e lënë haxhin pleshni, i ka mundësi, po thotë s'ka lidhje. Po hama, po e shifni se për çdo vjet po shtrejtohet, apo e shifni se për çdo vjet po del një penges, e pastaj nuk ka nevojë që të ankojmi sepse e ki pas mundësi në marat, po nuk e pas interes fare, nuk e shprej interes për me shku. E prandaj haxhi kryet me njëherë kjo obligim momentin e parë që ti i plotson gjitha kriteret. Çështja e parë. Prej veprave është agjërimi. Agjërimi është një prej veprave më mëdhashtore. Shikoni, nuk ka transmetim diçka i veçantë i cili aludon që duhet që ta agjërohet. Mirë po, ulema thonë që preferohet pasi që është një prej veprave që Allahu xhaj problem shumë, një ditë që agjërohet për hitë Allahut, Allahu ja largon atij fytyrën për 70 pranvera, për 70 vite. E normalisht preferohet në këto ditë. E në veçanti kur dihet se dita e 9, dita e Arafatit është prej sunetit.
E andaj kush do për me bo veprat mira, le ta gjuron me lejnë Allah. Prej ditës e parë, deri ditën e nëndë, dita 10 është dita kur më bajramit nuk ka gjurot. 4 ditë pasaj nuk ka drejta për agjerim as kush. E ai cili do për me bo vepër mirë, le ta gjuron. Agjerimi pëlqet. Nëse do për me bo një vepër të mirë, atëherë fillo me agjerim me lejnë Allah. Ibni Omeri ka qenë një prej atyre që ka agjeru dhe është veçu me agjerimin e 10 të parë të muajt Dhulhijje. Po ashtu, prej veprave qera është namazi i natës. Namazi i natës preferohet në Ramazan, jashtë Ramazanit, çdo herë, çdo kohë, çdo sezon. Po pasi që është sezon i dalluar, i veçuar tek Allahu Xhelal, atëherë dihet që shpërblesh më shumë. Nëse ti ngritesh natën edhe e fol namazin e natës, tash e ke mundësinë se jacia është shumë vonë. Sa boja shumë herët. Ajo kohë që la kanë bërë tash është shumë pak. Edhe ka mundësi për mendej të ashtu shpesh rritën natën për gjëra të kota e bile barën falë një dy recitate për Allahun Azza wa Jall. Falë një dy recitate sepse ato dy recitate që ti fol për Allahun këtë periudhë, këtë kohë janë periudha më e mirë, më e dashur, ndaj vepër që ti e bën. Këto dy recitate për Allahun janë më të mira se dy recitatet e tua që i ke fal gjatë ose çdo herë kur je fal. Jashtë këtyre 10 ditëve të para Dhulhijhes është më e dashur, më e mirë. E do njëri mund që thot pa më e mirë se sa në Ramazan, shikoni, unë më thon. 10 i parë i muajit Dhulhijhe është më i mirë se sa çdo ditë tjetër gjatë tan vitit. Kurse 10 i fundit nata, 10 i fundit i muajit Ramazanit është 10 i më i mirë. Përsa i përket netve, përsa i përket ditve, 10 i parë i muajit Dhulhijhe është më i mirë. E pasi që është më i mirë, atëherë shfrytëzoj. E normalisht Allahu Azza wa Jall i lavdroi ata që ngriten natën edhe që falën. E Said ibn Jubeiri ishte prej atyre që përpiqej maksimum. Madje i porosiste familjen dhe thoshte mos i fikni llampat. Do thotë që çan natën janë fal. E kanë shfrytzuar maksimum 10 e parë të muajit Dhulhijhe. Po ashtu. Pëlqet shpeshtimi i dhikrit përmendja Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall thotë wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Thot e përmendin Allah në ditët e caktuara. Ditët e caktuara për qëllim është 10 i parë i muajit Dhulhijhe. Do thot që pëlqejt besimtari ta përmendë Allah në zëvgjër shumë. Përmendja Allah të është me thonë Subhanallah, me thonë Elhamdulillah, me thonë Allah Kber, La ilaha illallah. Leximi i Kuranit që është baza. Është dhikri më i madh. Leximi i Kuranit. Do thot e shton leximin e Kuranit sa më shumë. Po shumë një hadith tjetër ka ardhë, një shtojc që është përmend, që pejgamberi Allahut pasi që ka qartësu që vepra më e dashur tek Allahut, është vepra që punohet në këto 10 ditë, ka thonë shpeshtoni tehlilin, fjallën la ilaha illallah, shpeshtoni tekbirin, fjallën Allahu Akbar, edhe shpeshtoni tahmidin që është fjalla elhamdulillah. Elhamdulillah, Allahu Akbar, Subhanallah, la ilaha illallah. Pastaj po ashtu, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Gjitha këto janë prej formave të dhikrit. Shpeshtoje. Gjuha jote let ta përmend Allahun vazhdimsi, sepse kjo përmendje me lejnë Allahut është që pëlqejt, Allahu e do, dhe shtoja asaj që është më e dashur në krahasim me dhikrin tënd që e bën jashtë 10 të parë. Andaj Ibn Omeri dhe Abu Huraira transmetohet që dilnin nëpër tregje dhe ngrisnin zërin e tyre me tekbire. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Do të dilin nëpër tregje e ngrisnin zërin që njerëzit ti dëgjojnë edhe ti ndjekin ata. Jo me bë bashkë me xhamat, po qëllimi është tu arikujtojnë atyre që përmendja Allahut këto ditë është më e mira. E ti masi nuk mundesh jashtë, pasi që nuk është situata e tillë, ama brenda shtëpinë tënde mundesh. E shtëpinë tënde ka mundësi familjes tënde më arikujtu shpeshher dhe me përmend shpeshher Allahun Azza wa Jall që ata ta përmendin Allahun pandol. Po ashtu, prej veprave që pëlqejt këto ditë është kurbani, thërrja e kurbanit. Normalisht që thërrja e kurbanit bëhet prej ditës së Kurban Bajramit. Pasi që falet Bajrami, pastaj thërret kurbani. Nuk mundet me u thërr kurbani fillimisht një ditë përpara, si thonë tani ta thërrmi për të vdekurin, e pastaj për gjallë. Ne jemi gjallë dhe përpasi jo i jepet të gjallit e jo të vdekurit. I vdekuri ka mundësi kur do ti për me thërr kurban. Ama jo me caktu tani si thonë te ditë tarifës thërret kurban për vdekurin. Jo. Kjo nuk është prej sunetit. Dhe nuk ka të bëjë diçka me rregullat e Islamit. Qëllimi është ky, qëllimi është që thërret kurban ditën e Kurban Bajramit për shumë domethënie. Po një prej atyre është do thotë që besimtari kur thërret kurbani, nëse nuk e mban për vete, i ndihmon vëllezërve qirr. Normalisht që thërrja e kurbanit është derdhja e gjakut që bëhet për hir të Allahut. Qëllimi yt është që ti me sakrifiku këtë gjak që e ke bën, me bën këtë gjak për Allahun Azza wa Jall me qëllim që ti ta afrosh të Allahut Azza wa Jall më shumë, për këtë arsye thotë kurban. Kurban do thotë afrim. Ky është qëllimi. Kurban do thot afrim.
Në këtë rast, ti mundohesh që ti afrosh Allahut më shumë. Plus asaj mishin që e merë, mundesh për e marë për vete, mundesh normalisht për me shpërndo. E në kësi rast e normalisht përfitojnë musliman të cilët nuk kanë, edhe është e mira nëse ka dikush i cili nuk ka me dërgu mishin ati. Ashtë ma e mira me dhënë sadaka në vlerë të kurbanit, apo me prej kurban, ma e mira është me prej kurban. Për shak se ashtë kohë e caktu me kohë e veçan, që duhet ose preferot me therë kurban. E andaj ma mirë therë kurban, se sa me dhënë sadaka në vlerën e kurbanit. Sadakaja është e përgjithshme kur do mundesh për me dhënë. Mirë po të kurbani, ky kurban i cili bëhet për ditën e kurban bajramit, është i veçan që therët ato 4 ditë e para, deri në ikindi, prandaj kurbani therët dhe prehet prej pasi që të falet namazi i bajramit, për këtë arsye edhe do thot përshpejtohet kurban bajramin krasim me fitr bajramin që vënohet shkaku i njerëzve që ta japin fitrat, kurse te kurbani shkaku i njerëzve që të shkojnë maherat të therin kurbanët e tyre dhe falin prej mishit të kurbanit e tyre. Andaj kush i ban këto vepra me lena Allah shpresohet që Allah Zotxhel t'i angrit gradat atij dhe t'i ashton të mirët atij dhe t'i falen gjunat atij, duke mos harru personin normalisht i cili shkon haxha për umre, që këto ditë preferohet umre dhe haxhi, mirë po normalisht për neve kjo është më problematike shkaku i distancës që e kemi dhe shkaku i rrethonave. Andaj ata që kanë shku normalisht që e kanë bën një vepër e cila është vepër e madhe që e do Allah Zotxhel, elus Allahun që na mëson çdo njerit që ta vizitojë shtëpinë Allahut, bëj kulu kuria dhe astaghfirullah li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Unë e përmenda që çdo njeri përmallohet për shtëpinë e Allahut Azza wa Jalla dhe do ta vizitojë shtëpinë e Allahut Azza wa Jalla. Nuk ka njeri i cili nuk do për me pa shtëpinë e Allahut Azza wa Jalla. Ai njeri i cili nuk do për me pa, ai ka problem serioz me zemrën e tij. Po flas për i muslimanëve. Çështja e parë është se çdo njeri nuk ka mundësi për me shku. Tash pengesat ka mundësi me dal lloj-lloj pengese, disa nuk kanë mundësi për me shku shkaku i sëmundjes, apo ndonjë arsye tjetër që e pengon dhe e ndal për me shku për me vizitu shtëpinë e Allahut Xhel. Unë e përmenda Ibn Recepi çka ka thonë. Këto janë fjalë tarta që i ka përmendur Ibn Recepi. Dëgjoni mirë një herë po i ripërsëris. Ibn Recepi thotë që Allahu Xhel ja ka mbjellë në shpirt njeriu që ta dojë çafën. Edhe të përmallohet për të. Dhe Allahu e ka obliguar një herë njët të vizitosh shtëpinë e Allahut, të bëhet haxhi. Prandaj nuk ka mundësi secili që të shkon ta bën haxhin. E kështu që Allahu e bëri 10-ën e parë të muajit Dhulhijhe me shumë veprën to, që të qenë bashk pjesëmarrës në ato shpërblime dhe në ato vepra, sikur se ai cili është haç dhe sikur se ai cili nuk ka shkuar haç. Bile thot ai cili qëndron në shtëpinë e tij, Ibn Recepi thot që vepra që e bën është më e mirë se sa lufta në rrugt të Allahut. E lufta në rrugt të Allahut është më e mirë se sa haçi. Kur është pyetje cila është më e mirë, normalisht që xhihadi, lufta në rrugt të Allahut është më e madhe, është më e mirë dhe me shumë domethënie dhe me karakter te kalus në krasim me haçin që përfiton vet individi, vet personi. A ka mundësi ti cili qëndron këtu në shtëpi dhe ke pas një pengesë ivja s'ke shku që me arrit shpërblimin e haxhit, ka mundësi. Allahu Azza wa Jalla rahmetin e tij e ka shumë gjon. E thot pejgamberi Allahu Azza wa Jalla. Thot janë Medinë disa burra që kanë qëndruar që kanë mbet dhe s'kan pas mundësi me juve që dalin luftë në rrugt të Allahu Azza wa Jalla. E i ka pengu diçka ata, po ju nuk ka qytet që ju hesni. Dhe nuk ka lugin që ju e kaloni vetëm se ata janë me juve. Vetëm se ata janë me juve në shpërblimet. Në shpërblime. Qëllimi është të thotë, jeni pjesëmarrës, bashk. E si ka mundësi kjo? Shkaku i njetit. Me njet. E ke dosh shkuar e në haqë. Dhe me gjithë zemër e ke dosh. Jo me thonë une, po du me shku në haqë, amon, jo. Shiko, përmallimi dalon, e gjek, e përvlon zemrën. Edhe ai i cili është përmallu dhe është përvlu dhe do për me shku dallon prej atij personi që shpreh veç dëshirë, se dëshira përmallimi dallojnë. E personi i cili është përmallu edhe nuk ka mundësi për me shku, ose i ka parët, o i ka dhënë një pengesë, e thot pejgamberi Allahut, ai i cili ka qëndru, dhe ai i cili është atje, janë njëjtë. Janë njëjtë në sevapë. Kush e bëri këtë njëjtë i sinqertë? Nëse e ke në jetën e sinqert me lena Allahut, do të ndryshoj që shajot. E thoshtë një poet, jasa irina ilal bejti latik, le ka cirtum gjusu me vësirna nahno erwahen, o ju që keni shkuën, që keni shkuën, keni vizitu, ose jeni vizitor, shtëpisë Allahut Xhel. Ju keni shku me trupa tuaj, e ne jemi me shpirt.
Inna aqamna la udhrin wa qad rahalu. Tanë kemi qëndru shkaku i një pengese cila na ka pengu e ata kanë shku. Wa man aqama la udhrin kemen raha. Ai cili ka qëndru shkaku i një pengese është i njëjtë sikur se ai cili ka shku. Qëllimi është në shpërblimin. Çështja tjetër është a ka mundësi me i arrit ata shpërblimin është prezenca në mezhlise. Mezhliset e dijes. Do thot me ardh me dëgju ligjërata, me mësu Kur'an, me dëgju këshilla. Qëllimi është prezenca në mezhliset e dijes. Dëgjoni këtë hadith pejgamberit sa. Thotë Ebomame që pejgamberi Allahu ta zgjer ka thonë: "Kush shkon në xhami dhe synimi i tij nuk është diçka tjetër përveç se të shkon të marrë dije apo të qapë dije." Thotë e ka shpërblimin e një haxhiu i cili e kryen haxhin e tij të plot. Që ndoshta haxhilerët që janë atje nuk kanë mundësi për me kryt plot, sepse kanë mangësi në haxhin e tyre, e ky person është i plot, është i plot, i plot në atë kuptimin e asaj që i ka kry regullat plotësisht si pas asaj që e feja. E të thot që haxhi i tij është i pranum. E kjo e ka shpërblimi njëjtë. Për kanë? Për atë personi cili vjen dëgjon, ligjërat, dëgjon fjallën allot, merë mëson, apo jep mësim. E, që kam i thonë në atinve të cilët s'kanë interesa ma hiqë, për marë për me dëgju, në saher flasmë. Sa erë kina folë, kina thonën, sepse s'po vini ligjerata, qka po ju pengon, po gjovë, ti nuk e dive, na, disa po lodhë mu. A e di se nasa galjen e kemi, ti me thonë që ki krejt dunjon mi adhonë mbreti, ku me ditë cëli shteta, dhe s'po ka shumë takime dhe s'po ka mundësi për me orë. Ata mbretrit kanë prezentu dhe prezentojnë në për ligjerata. Ashtë rejnë, a di thjesht kjo është justifikimi cili do thot ashtë turpë. Mora, disi, na nuk kemi fëmijë tash këton me thonë jo. Funi për të mirën tonë, ama kuptojeni se nuk ka nevojë më justifikuar me justifikime të rrënshme. Tash rrën tot familjes, po tamam familja mirë, nëse ti je i paditshëm. Xhail, çka kemi mësuar ti familjen tonë? A mundesh ti më mësuar ti? Ta edukoj familjen, familja se edukohet pa dije. Prandaj thot Allahu xhe xhail ladina amenu ku enfusikum wa ahlikum. O besim të rruni vetën më sipori, edhe familjen, ama më sipori vetën. Se s'ka mundësi ti me rrit familjen pa e rrit i vetën. E vetën nuk mundësh ti, se Gjibrili më nuk vjen ty shpallje, nuk vjen. Ti s'ke lindën alim edhe i di kretë edhe tash u metin varët për ti. Ti të shemsu, du shme lezu, në po theme që duhet mu civilizu. E pa s'ka civilizim pa dije, pa lezim s'ka. Ti do të civilizim, ama civilizim pa dije, civilizimi pa dije aty ku qonë. Qonë zhveshje, qonë humbje në aspekti shpirtëror, qonë drogë, qonë në alkohol, qonë kurmi, qënë bijoz, qënë kamat, qënë rishvet, po, për shakë se nuk ja ki frikën Allahot, e pa dije nuk mund të shme pas frikët Allahot të zhjenë. E këtë civilizim, ti shka e kërkon, ashtë civilizim që e pshijot e do, ama jo që është realisht, ajo që duhet me qenë, e civilizim është dija. E kur mëson, kur lexon, atër e di, e pa ardhë, pa i thigujt, s'ka civilizim, nuk ka mësim. E ado atër hajtë e prezento, ama hoqë pengis, ne e kanë du këtu një pengis, ta. Pes për mu i morë gjami, ani për si edhe shenë 5 minuta, për me thonë gjalli me shkute me McDonald's, nuk i ki problem 50 minuta me ecen, që i ki përpëse se hepë që është më pyqe, ama për me orë, për me mësuën problem, në zetë, për nuk i akullore për më shkripe, nuk i për i borës i bomë, pak rri, për në gjenem, si ashtë, e rri këtu, nashta pak në zetë, e Allah, nashta të banë flata që, nuk upë, fiton, hajde ngo, se zdes, kur gjo nuk gjenë. E kush prezanton e kush problemi sikur se ta gjyt nëse vjen do thot brenda këtyre ditëve. Po ashtu. Prezenca e falës namazit me xhamat. Po për mësim kush del nga shtëpia e tij i pastër. Qëllimi është me abdes. Ka marr abdes edhe ka dal nga shtëpia e tij për me shku me fon namazin me xhamat, është problem apo e kush problemi sikur se haxhiut me ihram. E thonë në mot pse pejgamberi Allahu te ka përmend haxhiun me ihram. Për shkak se shpërblimi i tij është më i plot. E ka përmend pastërtin për shkak se pastërti është e paqetërsueshme sikur se ihrami që është i paqetërsueshëm për haxhin. S'ka mundësi haxhiu me kryo haxhin pa ihram. Duhet paqetër me veshë ihramat edhe me ikteshët. Duhet me ditë këta se ka diçka që ka vënë në gjep, teshët si një hekshmi. Se kujtoj këtë sekundë çka do ndodhe. Duhesh paqetër me ikteshët edhe me veshë ihramat, qëllimi është për burrat. Domthonë ihramat i veshë i ikteshët. E thot pejgamberi Allahut kush del prej shtëpisë së tij. I pastër me abdes e ka synimin çkoj ta falë namazin me xhamat. Këto ditë do thot, kush del në fakt realisht është e ka shpërblimin e haxhiut. E haxhiut do thot i cili është haxhi me ihram. Po ashtu, për kujdesja për dhikrin që është pas namazit. E keni po pas namazit, qëllimi është pas farzit. Pra sunetit është pas farzit, nuk është pas namazit, qëllimi është pas sunetit, jo, është pas farzit.
Pas farzit, preferohet me bo dhikr. Ashtë një lloj dhikre, keni të mbrojë muslimonit, lutjet e shumta, ndërto është një dhikr që e ka përmend pejgamberi s.a.s.e. Erdhan sahabët i thanë një rasulullah, ishin fukara, i thanë dhehebe ehlu dhuthuri bin e mualë. Thanë e te kaluan pasanikt me pasuri. Tha ata, në fakt në te kaluan pasanikt me gratë larta, në falni, se me pasuri të manë, dhijet. Tha me gratë larta, ata tha po falen si kur që ne dhe pa gjërojnë si kur që ne. E ata po kanë pare me shku në ashtë, me shku numre, edhe me dol, me dhonë në rrugë talot, ose me dol vetë, edhe me dhonë sa ta kanë, nësë kemi, fukara, shka me bo? Shikone, qëfar të brengë e kanë pas fukarat? Fukarat e sotë, qëfar të brengë e kanë? Hoxho, si me bo pare, sigur se filoni. Hoxho, si me bo të bëjmë një shpi, jo një katë, dhëtë katë. Hoxho, si të bëjmë ma shumë si qetëri, o si të abli një kërë shumë matë mirë. Kjo është brengë sot e fukarave. E gjenginëve mosimi këtë temë. Se zinginës e kanë asgojla më hiqë, ata kanë shku që kanë kry umre, kanë kry haqë, kanë dhonë sadaka, kanë dhonë në rrugë të allot, aty duhet me t'i kazu 800 adite me t'anze pak zemrë me t'azbut, mi dhonë 10 euro për davet. 10 euro. Edhe kur i jebë, me ndonë si t'i edhonë ketë dunjon për allon. A, kime miliona, kime qindra mi. Edhe shka banë fund, shka banë fund, ku kime morë? Me veti, unë shpesh bja për meni. Me veti nuk i merë. Ti kishe morë me veti, kretë ti kishe mishtin borë vëllaj. Kretë, të kofshin. Asë një nuk e mërë me veti. Ketë kim jalonë, trashëgjim darve tu. Duku shka mu knoqë, ka mu gzu, ka me thonë që farë bobe, kam posë bodalë dhe ka thuj shpinë në niste, ka dhuru ka punun, tukonë se vend se me nejtë e mu knoqë, ketë dunjo, aj e ka thuj shpinën, amo përsha e ka thuj përsha këse, aj ndërsha ka posë pasuri, po men s'ka posë. Se me pas posë men më ndryshe. Si sh, më tha njoni, tha ka, kër janë taku me muftinë e Saudisi, ka thonën, e kjo obligim me vdek pasanik. I ka thonë jo, e kjo obligim me vdek si musliman, ama jo pasanik. Çfarë mos e lëshëm shumë. Mase ti puno, tamam, nuk po thonë mos e punu, se duhet me hungër me pijen, edhe elhamdullat që keni, edhe elhamdullat që nuk ja bëjmë gajlen. Ama do në me kuptu njësën se pasuria është Allahut, dhe se Allahut ta ka dhonë, ti i ki marë se bepët, ama Allahut ta ka dhonë, dhe se bepët që i ki marë, Allahut ta ka mundësu për mi marë. E andaj je po musliman. E ata që këtë gale kanë posë, edhe kanë shku në haqë, kanë shku numre, ti asë në haqë, asë numre, asë kërkun, e bon galen prej tashit e bon se kur kemi shku në pushim, shak i me bon. Prej tash asë gjami nuk vjen pëse se stresi madhë, pëse kam e shku në pushim. Pa i pune madhë, ti nuk i të mërzit për në gjenet ose për në gjenem, që është ultimi kresor, edhe du shë më furnizu për aqete e ki brengën tënde, si më furnizu për në pushim. Vjen 2 javë, 3 javë a gje, edhe në fund, thojnë mirë se na ke ardhë, se na lave parë dhe për mirë se ki shkuun, hajde apet, që shto ta bojnë. Edhe në fund, ku të kthesh, o që kesha më zdi që kam bo. 3 javë më shkuun, 5.000 euro më shkuun, zdi kur gjo. Normalisht, 5.000 euro të kanë shkuun, se s'ke ditë, se pa bereqet, ama me pashkuun, o shrizu për Allah, për diçka të mirë, me lejnë Allah, në shëjke qështja. A e dini ju se, mos tem asnja, pinicin vemi marë, rral, ku shvjen me vetë, o që, e kam një pasuri, si ta shfridzojnë në kajrë, që është ma e mira, nuk vetë asnja, e dini ju këta jo? A e dini ju se ata mu më kalzojnë vetë, se si punojnë dhe shka du të me bo? Mashallah, ti mi thonë, po mirë, bajte kalzojnë me ti mu regullë, shimull, te veprat e mire, se dhe veprat e mire kanë hierarki, ashtë një loj hierarkije, e dhe ty ka mirë, po ka dhe ma mirë, që apëshe ta shumë për ja kalzojnë, se dhe 10 qine parë, ka diçka shumë matë mirë, e ti kuptoj ta shumë mësoje, se kjo është mësim, asnja nuk vjen për me vetë, me thonë, a ka diçka të mirë, që më shkon mu edhe mas, të rallë janë ata, e unë e thamë për këta njërzi, se njërzi të menqër. Këta njerëzi e kanë kuptuar realitetin e veprës mirë. Dhe e dinë që pas ka të mirë, po pas ka edhe më të mirë. E këta unë i llogariti shumë të mençur. Për shkak se dinë me punu me ahiretin e tyre. Sikurse ti si di me punu me biznesin tan dunjo, edhe di për mi bo kit llogarit për mashallah, edhe nuk ka mundësi për me të mashtruas kush, e ata dinë për ahira çashtu. E ti banu çashtu. Erdhan i thanë një rasulullah. Tha po na te kalojnë çka më bë. Tha pejgamberi Allahut, a dëshiron që ju tregoj diçka që ju nëse e bani këtë do t'i arrini ata dhe ata që janë pas jush nuk do t'i arrin juve dhe nuk ka mundësi me qenë sikur se ju askush përveç ata që ju e pron njëjtë sikur se ju. Tha pejgamberi Allahut pasi që ta falni namazin thuni subhanallah 33 herë elhamdullah 33 herë Allahu akbar 33 herë. Çaj dikër që e bëjmë pas namazit. Subhanallah elhamdullah Allahu akbar apo e shihni sa se vope? Apo e shihni sa se vope dhe thot pejgamberi s.a.s.e. Lodhon qëllimi i ditit është që ata kanë shku në haqë, s'kan pas mundësi për merit, e ti nëse do për merit ata, ata e bani këtë, se i arrin me shpërblime me lejnë Allot. Fatkesish ka njëzit të cjetë, si falë në mëndën qonë, si kur si dëni shëjtan mi prej, kam thonë mësme mujtë me qëndru ma shumë namaz, edhe se ne banë dhikrin, mëndën qonë, nalë dhe pak pullë, që të so banë dhikrë, për me ndalë dhe në zë uqelë, q
qetësoj pak shpirtin, qetësoj pak zemrën, se me lejnë Allah do të regulon qështjet. E kjo është përsa i përket atyre që kanë betë, s'kanë pas mundësi për me shku, a ka mundësi për me arritë agjiret, ka mundësi me po qëllime shpërblim. Mos mendojnë dukur se me bëhtu a vepra nuk duhet për me shku në haqë, edhe e kam kryqë që në agje. Kjo, agje obligus, normalisht që është tjullë, e kjo obligim për me shku, prezenca jote me trup, dalon, sepse normalisht pastaj vin shpërblim me qera, shoku i prezencës që i atje, e kjo nuk ka mundësi për me qene barabart me atë që është prezent këtu. Po disa vepra, normalisht që arrin me lejnë Allahot, e lusë Allahon, që Allah së gjirë atyre që nuk janë mundësoj këtë vit, Allah së gjirë, tu janë mundësoj vitet e radhë dhe lusë Allahon së gjirë, agjilet janë atyre Allah së gjirë të i ruan, të i mëshiron dhe lusë Allahon, ashtu si që kanë shku shumë me shëndet, të kthehen ashtu me shëndet dhe të pastër të pastruar nga gjunat e tyre dhe lusë Allahon, që ashtu si që i pastruan të atë në pastruje dhe nebëve, kullu kaulia dhe stakfirullahi li, vë lëkum, vë alhamdari, lahi, rabbi, lërimin, vë aqim, më salam.